thashë kam neveri kur i thu dikujt je hajdut, je maskara, je ku diun, këta e thonë gjitha, domethënë, ka thonë gjëra që nuk i thënë në studion e. Trafikant droge, trafikant fëmijësh, këta thonë edhe gjëra kështu, do të mersh me pederast, çfarë thonë këta? Pastaj thonë hajde bëhemi bashk, jemi bashk, se kemi rad lart, do rregullojmë këtë gjë. Po unë këtë gjë nuk e pranoj dot, sepse në fakt nuk është puna se sa pranoj unë. Po asnjë lloj logjike elementare minimale njerëzore nuk e pranon dot gjë. Duhet, po nuk u shkul kjo gjë nga politika shqiptare dhe kjo nuk është thjesht gjë që zotron vetëm këta, e zotron një masë madhe të politikës. Se e quajte Klosi se të duk bashkimi i Bardhit edhe Berishës? E vetëja që më pëlqeu ishte sinqeriteti i Berishës që më në fund ta jemi në prag të një horizonti. Pra kupton se sa larg është çelët një horizont, e kupton edhe vetë që ishte në fund tunelit, një tuneli që s'kishte dritë në fund fare. Dhe i duket sikur doli horizonti, po kjo do doj ca dekada, nuk e di a do arrij fizikisht doktori që tihet pjesë e suksesit kur të shkojmë në fund të horizontit. Megjithatë dëgjoni. Jo, jo, nuk është nevoja për zotin Gazmend Bardhi. Dëgjuan Berishën, është okay. Do të jetë vogël kur shikoni historinë e Shqipërisë atyre viteve të tmerrshme, 1912, 1920 dhe mos, po edhe 1920, 1938, po atyre viteve. Aty ka njerëz që kanë lënë pasurinë e tyre për të hapi shkollë, kanë dhënë jetën, kanë bërë sakrifica monumentale, kanë shkuar këmbë nga Mitrovica në Vlorë, domethënë me ku diun. Sigurisht ka pasur atë kohë politikan problematik, po ky vend është ngjizur nga kjo lloj përpjekje e këtyre njerëzve. Shkoj, për shembull, marrë rast Dimitër Terbon Korçë, la gjithë pasurinë vet për të hapur shkolla shqipe. Ky këta tani kemi përfunduar te këta njerëz që shajnë na ditë njëri tjetrin, pastaj bëhen bashkë ndërkohëllim Shqipërinë. Kjo domon nuk ka ku është një gjunaf i madh. Edhe një Shqipëri e cila ka lënguar në mënyrë të tmerrshme 45 vite komunizëm, ende e vujnë pasojat, ende e dini që ka ende njerëz që janë që i kapin të rrimin në 1990-ën atje dhe nuk vinë dot. Rrinë atje se nuk kanë asnjë lek dalin. Se na ndërpreu kronika edhe Berisha ishte live, po. Berisha, po për të kthyer të biseda që kishim së parë. Juve thatë që Partia Socialiste bën këtë punë vetëm për qeverisën. Tani dje Edi Rama foli gjatë, foli mbi një orë gjys, për sa i përket asaj kush është vizioni jon. Dhe pse ne duam që duke patur mundësinë që të qeverisim Shqipërinë, ta ndryshojmë atë. E kemi ndryshuar, besoj që kemi arritur gjëra shumë të mëdha në këtë Shqipëri dhe duke u marrë si shembull turizmi, dhe mënyra se si tani pranohet Shqipëria në jo vetëm si destinacion turistik, po pranohet si destinacion, si faktor politik, po doni edhe në rajon. Dhe natyrisht tani partneri që ndryshëm në biseda, në diskutime, në politikat rajonit, në politikat e Europës, drejtuese për herë të dytë e Qytet Sigurisë okay. Në Kombet e Bashkuara, pra gjërat mëdhaja që as mendoheshin 10 vite më parë. Vizioni jonë për 2030-et, kërkon që ne të kemi një ndryshim të ri. Dhe për të arritur këto që farë duham, ka dyshim që 2030. Vizioni 2030-es kërkon që të ketë forca të reja në qeverit, të ketë forca të reja në parti, të ketë mendime të reja, të ketë aksioma të reja, në dërisht të ketë edhe teknicien të ri. Dhe me qënë se u këtujem prapë të 7 kolegët që morën, të 7 tash mund të ju thua se qëfar kanë bërë në këto 10 vite. Dhe ju thoni që është për e thatë se vjen nga spaku historia dhe apo vjen nga reforma drejtësi. Të 7 kolegët kanë një histori 10 vjeçare, kanë firmosur me qindra, me mira shkresa, vendime, aksioma, politika, tendera, dhe janë të 10, të 7, dhe vinë për sërin pushtet, duke të reguar që kjo parti e cila ka prodhuar me 10-ra, në base mund të temë pa dyshim 200-300 ministra, ka prodhuar vetëm në këto 10 vite 61 herë 3 180 kryetarë bashkie, pra mandate bashkiake. Ka prodhuar kaq shumë titullarë që kanë firmosur, padyshim ka dhe njerëz që e kanë shkelur, padyshim ka dhe njerëz që kanë bërë gabime, padyshim që ka dhe njerëz që janë përpara drejtësisë. Por kjo s'do të bëj, s'do të thotë që armata, kjo s'do të thotë që familja socialiste. Kjo dënohet i gjithë grupi, po thani. Po, gjithë grupi të gjykohet nga disa elementë që kanë bërë që po gjykojmë. Prandaj po them, të 7, prandaj po i shikoja të 7, mund po ta kthenim po portretin. Po, foton. Të 7 janë Ervin Mete, Igli Hasani, Anila Dena, Jogerta Manastirliu, Albana Koçiu, drejtues institucioneve të pavarura, nuk është se është politikan, ka hyrë në politikë, ka bërë gara elektorale që në 2005, në 2009 ka drejtuar një parti më G99 që 2013 pjesë e koalicionit qeverisës, më pastaj është pjesë e administratës publike.
Igli Asani vjen si ambasador, fuqiplot në pozicion shumë. Anila Dena e rikthehet si ministre, këtë herë bujqësisë. Ministre ka marrë shumë vendime në jetën e saj, pra që është gjykuar, gjykohet, por që është. Olgerda Manasiliu ka një postim? Olgerda Manasiliu përsëri vjen si ministre shumë e rëndësishme e arsimit, më pasi ka bërë një karrierë të shkëlqyer në Ministrinë e Shëndetësisë dhe të Mirëqenies Sociale, me ka përballuar në mënyrë spektakolare pandeminë, problematika të tjera. Albana Kociu